Horoskopi Mujor për muajin Mars 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në Publialb duke bërë subscribe. Peshqit, Marsi do të mbahet mend si një kohë ngarkuar me shumë stres në jetën tuaj të përditshme. Do të keni një konflikt me një person ose me një institucion me të cilin do duhet të rregulloni një dokument financiar, kontratë ose pagesë. Në përgjithësi në Mars do të kaloni një periudhë të paqëndrueshme sa u takon parave, buxhetit të familjes, prandaj duhet të bëni kujdes me shpenzimet tuaja dhe të planifikoni mirë ato. Këtë muaj do duhet të bëni blerje të rëndësishme për apartamentin tuaj. Gjatë këtij muaji shumë prej jush do të merreni me disa çështje pronësie. Në Mars për Peshqit do të kërkoni një rrugëdalje nga një situatë e pakëndshme në lidhje me një incident në vendin tuaj profesional. Ky do të jetë një muaj i pafavorshëm për procese gjyqësore apo dhe ato ligjore. Provoni aftësitë dënjorit tuaja.